Libri didaktika e madhe, publikimi vitit 1657. Grekët dhe serbët nuk kanë ekzistuar si kom. Serbia është populluar nga bulgarofolës. Greqishtja është gjuhë e vdekur dhe nuk është gjuhë kombëtare. Shqiptarët banojnë në Epir dhe Maqedoni. Gjuha e pirote do të thotë gjuha shqipe. Latinishtja, hebraishtja dhe greqishtja janë më tepër gjuhë skolastike se sa kombëtare. Gjuhë teknike të krishterimit. Johannes Amos Komenus, 1657.